Ja nikoliko ih ti vidim u hibridu, zbog toga nema da je operatorska kimi dokazati kao bo nikdo rad u nebog. Se pas mi nisi se transpul, tih koficijent teška kimi dokazati, da pa za to ne basta biti da podimit. Ne da bo ti vidra kao na umamo da rada. Nema će mi ne i javno funkcion da biti da podimit. A da mi je da vidra kao na umamo da malo dokumit na umamo sa to mi ne vidovija. Kako ima akcentačni specijalisti ministri sa transpultove. Poren je pa vino kušire gulje reka, ti je vir pušine makinave. Nuk e kam kaluar testin e kolla udhimit se e përket në në sëndokjes. Në 4 mujore në pajë në Shqipëri, në 1700 metër në rejtë në 108.000, nuk e kaluar testin e gazave. Ashtu se i vendodhë aktualisht, në edhe në të rizikuar e ato në benzin, për të cilat në nësa raste në rujtit një shërbim special, me marmita katalitike, për të përpaluar testin, por e midi dhe vitra me naftë nuk përreshtohen. Në të dyra, së të rekomandohet shërbim për para fotis në kontrolën teknik. Me shërbimin që do të bëjnë gjithë në qytetarë i mjetit të vetë, për norma që do të këtë mjeti është i garantuar të të kalojnë të shërbime, të të tashi, nuk ka një përsetim të qartë se sa ndikon të nësia e karburanteve në mos përmbushje e normave, për ka ankesat të shumë të nga konsumatorët, në kuqën në sara aste janë se konsumar sa si të nga karburanti i ka përpunuar që të rektojnë një shërbime të të